Ju them që Kida ka një të dashur, ja fotoja e parë e çiftit. Kida është në një lidhje dashurie me një djalë që jeton në Dubai. Por sot në mediat shqiptare po qarkullon fotoja e parë e Kidës krah partnerit të saj. Në foton e siguruar nuk shihet qartë partneri I Kidës, edhe pse çifti ende nuk e kanë konfirmuar lidhjen në profil. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse çifti ende nuk e ka konfirmuar lidhjen në profilin e këngëtares, bien në sy udhëtimet e shpeshta në Dubai, aty ku partneri I saj jeton prej kohësh. Sa I takon muzikës, kënga e saj e fundit është bashkëpunimi me Butrint Imerin.